Fëmijët rrezikojnë të krijojnë varësi nga interneti, aq më tepër tani me zhvillimin e teknologjisë dhe futjes sa më shumë të internetit në familjet shqiptare. Gjithashtu interneti, përveç efekteve pozitive në jetën e gjithë secilit prej nesh, ka edhe shumë efekte negative, sidomos tek fëmijët. Kështu sipas psikologes Bleda Kadiu, orët e tepërta që kalojnë fëmijët në internet rrezikojnë t'i bëjnë ata më pak social, të dhunshëm dhe me një sjellje agresive. Kjo vjen edhe nga programet e pacensuruara dhe përdorimi i websajteve të ndryshme që ofrojnë programet e ndryshme të internetit. Ne psikologët shkollor, që jemi në përshkolla, bëjmë shpeshherë aktivitete ku i japim informacion nxënësve se si të marrin informacion, kush janë aspektet pozitive dhe negative të internetit. Ne përpiqemi bëjmë atë të pamë Po, ajo të pa mundur, më gjithë atë të shka ne kemi ndorë, por gjithë shka lidhet edhe me familjet. Prindri duhet bëjnë, ato e kam punën më të madhe, sepse ato duhet i monitorojnë më shumë fëmijet, gjatë kohës që ato janë në shtëpi. Disa nga këshilla që psikologët japin është që gjatë kohës kur fëmijet janë para internetit, t'i vjen disa detyra, për shumë para se ai të bëjë mësimet, duhet bëjmë simet dhe pastaj të hynë internet, ose kompjuteri duhet vihet në vënde që ai mund ta monitoroj më shumë fëmijën, jo në gomën e tij, ko ai mund të bëjë çfarë të doj aty. Këto janë disa nga këshillat që ne mund t'japim, por është diçka që jemi në botën e internetit dhe nuk mund ta shmangim dot, por do ajo që ne duhet t'i kemi në vëzhgim, falni që vëmë fëmijët. Veç programeve të pakontrolluara që qarkullojnë në internet dhe që nuk janë as pak edukative për fëmijët, një fakt tjetër shqetësues është që këta fëmijë, duke qëndruar me orë të tëra në internet, rrezikojnë nga ekrani i kompjuterit që të kenë probleme me sytë dhe lëkurën. Nuk është rastësi që kohët e fundit është shtuar numri i fëmijëve me syze dhe me numër të lartë.